Statistikisht nëse merret dhe analizohet, del që Kosova ka zhvillu 18 ndeshje, vetëm një humbje e ka. Gjithsesi para kësaj kanë qenë 17 ndeshje, gjatë kësaj periudhe ka kriju, është kriju një ekip me shumë disiplinë brenda për brenda. Gjatë zhvillimit të ndeshjeve është kriju edhe një pjesë tjetër që në futboll është jashtëzakonisht me rëndësi, sidomos në sportet kolektive, është kriju një vetbesim, ka fillu me funksionu grupi me shumë disiplinë brenda. Dhe dal nga dal deri në ndeshjen e mbrëmshme, ekipi është gdhend, kisha me thonë, dhe thuaj se tash të gjithë e dim kush kënd mundet me zavendësu. Dhe kur ekipet të mbrin këtë nivel, atëherë kuptohet që faktori rëndësishëm është ai psikologjik, vetbesimi, i cili kuptohet që mundson të ketë një grup që punon mirë, që është grup koheziv, grup me shumë atmosferë të mirë brenda për brenda, nëse analizohet në aspektin sociologjik, që është faktori rëndësishëm. Dhe kësaj fitore në fund mund t'i kërkojmë edhe dobësi timta që ato të përmirësohen, por prapo e them, ky numër i ndeshjeve të fitume mundëson që Kosova të llogarit në dy finale, do të thotë njëna do të jetë tash kundër Çekis, që është shumë e rëndësishme, dhe finalja tjetër që do të jetë kundër Maqedonisë, kërkohet dalje në Evropë. Dhe unë besoj që ky ekip do të ketë ngritje edhe më të madhe në ndeshjet e ardhshme. Nëse thash, duhet me kërku ndonjë lëshim në ndeshjen e djeshme, mendoj se shumë raste nuk janë shfrytzu, është dashur me shfrytzu.